Ah, po ajo zhurmë e përditshme. Vrapojnë, hidhen, s'ndalen. Ata nuk ndalen së kërkuari. Unë nuk ndalem së mbështeturi. Nuk lodhem. Nuk deformohem. Dormeo, 15 vite rehati. Jeta teston. Dormeo, garanton. Mos e shty më kohën për gjumin e mirë. Eja në Dormeo në muajin dedikuar gjumit dhe merri të gjitha shumë herë më lirë. Zbritje të mëdha deri në 70% në të gjitha produktet Dormeo. Nxitoni, sasitë janë të kufizuara. Zgjidh rehati dhe kujdesu për trupin tënd me Dormeo i-Memory S Plus. Përfito tani 30% ulje me teknologji moderne Sfungjer Memory që përshtatet me formën e trupit dhe siguron mbështetje optimale për shtyllën kurrizore. Ky dyshek redukton pikat e presionit dhe përmirëson cilësinë e gjumit. Vjen po ashtu me dy anë për dy kombinime, që secili të zgjedhë fortësinë e preferuar. Investo në gjumë cilësor dhe zgjohu çdo ditë plot energji. Nisur nga përvoja ime personale, gjumi është shumë i rëndësishëm dhe mezi pres të shtrihem në darkë në dyshek. Do ja rekomandoja pa diskutim të gjithëve dhe vetëm kur të shtrihen dhe ta provojnë vetë dyshekun, atëherë do më falenderojnë që jua kam rekomanduar. Për të bërë një gjumë të mirë dhe të rehatshëm, të ndihmon vetëm Dormeo. Ne jemi shumë, shumë të kënaqur. Kthejeni gjysmën ose të gjithë anën e dyshekut dhe zgjidhni anën e preferuar sipas fortësisë së mbështetjes. Me kalimin e viteve, ju mund të ndryshoni qëndrim, por mundësitë e dyshekut do t'i keni gjithmonë aty. Ky dyshek ka veçori të rrallë në strukturën e formës së shkronjës S, ku janë përshtatur sustat Octa Spring. Këto susta përshtaten në mënyrë të pavarur me çdo pikë të trupit. Kështu, kur lëvizni, nuk do ta shqetësoni partnerin aspak. Zgjidh rehati dhe kujdesu për trupin tënd me Dormeo i-Memory S Plus. Përfito tani 30% ulje me teknologji moderne Sfungjer Memory që përshtatet me formën e trupit dhe siguron mbështetje optimale për shtyllën kurrizore. Ky dyshek redukton pikat e presionit dhe përmirëson cilësinë e gjumit. Vjen po ashtu me dy anë për dy kombinime, që secili të zgjedhë fortësinë e preferuar. Investo në gjumë cilësor dhe zgjohu çdo ditë plot energji. Produktet origjinale ju i gjeni vetëm duke telefonuar në numrin në ekran, duke vizituar dyqanet tona kudo në vend ose me një klikim në faqen tonë të internetit. Ne ju presim!